Për të dytën ditë me radhë, dëshmitari i zyrës së prokurorit të specializuar Douglas Young ka dëshmuar në rastin Thaçi dhe të tjerët. Ish oficeri ushtrisë britanike ka thënë se shqiptarët kishin karakter të fort kombëtar dhe ndjesi të lartë patriotike. Sipas dëshmitarit, paraqitja e organizimit të UÇK-s ishte në nivel të ekzageruar. Nga marrëdhëniet e mia të zgjeruara me shqiptarët dhe veteranët e UÇK-s, ishte pjesërisht nga psikologjia kombëtare dhe karakteri kombëtar që ata dëshironin që forca e tyre të shihej si e nderuar dhe përfaqësues të fitores kombëtare. Dua të them se kishin karakter të fort kombëtar dhe ndjesi të lartë patriotike. Drisa u intervistua nga mbrojtja e Recep Selimit, Jeffrey Roberts, dëshmitari është përgjigjur edhe në disa pyetje për djeshën e UÇK-s. Përfaqësuesi UÇK-s me të cilën kemi folur në reti, u vetë identifikua, na tha që ishte shefi departamentit të informimit në atë njësit të UÇK-s, kështu u prezantua AE. Mbështetën në përvojën time të më parshme në Ballkan, nuk e di me të drejtë apo gabimisht, e kam lidhur këtë informacion si person që merret me veprimtaritë inteligjencës, ky ishte presioni që ishte në reti. Ndërsa kur shkom në vizitën e parë fizike në Tërpes, kemi takuar persona të tjerë. Djeshi nuk është i përfshirë në raportin tuaj dhe është i përfshirë në fakt në deklaratën tuaj që është pjesë e këtij raporti. Për të qenë të qartë, ju nuk e dini se çfarë ka qenë Djeshi. Po, termi është përdorur, këtë e mbaj mend, për çfarë do të thoshte Djeshi për mua ishte vetëm hamendsim, asgjë tjetër. Ndërsa më tutje pyet edhe për takimin me Fatmir Limaj, ku tha se takimi më të nuk ishte shkuar mirë, me të sipas ti, a i kishte thënë se ish oficeri britanik ka simpatin dhe i serbëve. Jo, nuk e din. Keni thënë që takimi nuk po ecste mirë dhe kolegu juaj ju tha që individi në fjallë ishte Çeliku. U ktheva në makinë bashkë me dy kolegët, kolego nga misioni verifikues në Kosovë që të ju jepi atyre mundësin të provojnë edhe njëherë, sepse kishte mos marrëveshje mes meja dhe përfaqësuese të UÇK-s me të cilën po bisedon. Pronë Thelba ime kishte thënë që unë kisha simpati ndaj serbëve, se mbështesja serbët që kisha përmendur personin e vëzhdukur e kështu me radhë. Gjatë kësaj dëshmie, Young gjithashtu ka thënë se ka pasur njohuri se janë zhvilluar biseda në mes të përfaqësuesve të UÇK-s dhe ndërkombëtarëve, drisa konfirmoi se e dinte se ato mund të zhvilloheshin edhe jashtë Kosovës. Dëshmitari 25 ka shërbyer në kuadër të misionit vëzhgues diplomatik të Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, pasaj edhe misionit të OSBE-s. Ndërkaq gjykatësi, Charles Smith ka urdhëruar ZPS-n që deri në fund të ditës së nesërme të paraqesin listën e dëshmitarëve që do të thirrën për 3 javët në vazhdim.